Për liderin e opozitës Lulzim Basha, situata ekonomike në Shqipëri është dramatike. Gjatë një takimi me misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, kryetari i Partisë Demokratike Basha ka sqaruar si treguesit financiar të vendit janë përkeisuar për shkak të korrupsionit dhe kapjes së shtetit nga një grusht oligarkësh dhe individësh me rekorde kriminale. Basha ka denoncuar gjatë takimit me misionin e FMN-s faktin që një grusht oligarkësh pranë kryeministrit po përfitojnë nga afera qindra milionësh euro në koncesione të errta të shërbimeve publike. Në takim, opozita ka ngritur edhe shqetësimin për rritjen e pakontrolluar të borxhit publik, rënien e të ardhurave, si dhe shpenzimet e luksit për veturat qeveritare. Ndërkaq, lideri i opozitës ka sqaruar FMN-n edhe vizionin e së djathës për ekonominë në themel të së cilës mbeten taksat e ulta.